Doutor. Për se nuk i kën nga spitali? Nuk dua të ngrohtë, s'ka ku vetëm. Më vrasin. Ka ardhë automjeti i policisë në kopët. Policia nuk më ngrohtë për mua. Policia nuk më ngrohtë për mua. A ke kërkuar mbrojtje? Ka kërkuar mbrojtje. Me çfarë, çfarë mënyre, çfarë rrugë ke kërkuar mbrojtjen? Mbrojtje nga shteti. Për jetën time. Kur ka ndodhur atentati? Atentati pa ka ndodhur datën 16 maj. Po i fundit? Po i fundit? I fundit ndodhi në orën 2:25 minuta në datën 1 gusht. Ma tregon pak? Po. Kush të qelloi? E njohe? Jo. Jam qua me breshëri automatik, me breshëri automatik shtëpia është bushosh. Edhe ti e dorë pa. La bosi pa. Kjo është la bosi pa, kjo është dita. Nga kush ke frikti? Po. Ti jam me probleme. Asperi e di, e di shtë, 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 Po përse nuk ikën? Nuk kam ku vetë, kërkoj mbrojtja. Kalo këtë më shpesë, kalo këtë më të. Kushtë të mbrojtë? Kërkoj mbrojtë shtetë, të mbrojtë shtetë. Kërkoj mbrojtë nga shtetë. Ku do të të qojnë, nga kush ke frikë? Kam frikë nga Asmaria. Pa fote këtë më të imam të rëzë. Vazhdojtë. Do vazhdojtë që ndroshtu në spital? Po, po, Po ndërkohë kanë ardhur makinat e policisë. Vazhdo më ti, merr atë vazhdo fundet fulen ai kush të fillon orën ti zotëri. Kruda, së shë shëpim, këtë një.